Në këtë pjesë të dytë do të flasim për një startup i cili po sjell një risi të domosdoshme për karikimin e makinave elektrike në Shqipëri, duke shfrytzuar energjinë diellore. Startupi që quhet Vega Charging po sjell dhe po ndërton infrastrukturën e domosdoshme për transportin e gjelbër në Shqipëri. Unë quam Krishtin Krasniqi, jam General Manager tek Vega Charging, i cili është rriti më i madh i karikimit në Shqipëri dhe një nga 5 kompanitë e Vega Groupit. Gjithë ideja e koncepti Vega Charging ka lindur nga nevoja që hasin shoferët e automjeteve elektrike në Shqipëri për sa i përket karikimit të automjeteve tyre. Duke marrë parasysh që ka një mungesë tregu, ne jemi vetë ofruar të marrim të nisëm. Me rritjen e përdorimit të makinave elektrike ka lindur nevoja për më shumë stacione karikimi që mund të përballojnë kërkesën dhe të ofrojnë energji të pastër. Kjo është pikërisht ajo që Vega Charging ka synuar të bëjë përmes energjisë së gjelbër dhe stacioneve të reja të shpejta. Pra ky projekt po shtrihet në pika të ndryshme të vendit, nga karburantet e deri tek rrugët kryesore, duke i bërë këto pajisje karikuese më të aksesueshme për drejtuesit e automjeteve elektrike. Kam shumë risk për sipër, por deri për momentin jemi duke finalizuar me sukses. Implementimi i chargerëve dhe paneleve diellore është në një fazë të dytë. Për momentin, jemi duke instaluar në përpikat e karburanteve apo në për akset kryesore të gjithë rrugëve nacionale. Ky rrjet i fuqishëm karikimi po krijon një infrastrukturë që jo vetëm përmirëson aksesin për shoferët e makinave elektrike, por gjithashtu ofron transparencë dhe kontroll të plot mbi sesionet e karikimit, duke përdorur platformën e menaxhimit të Vega Charging. Ne jemi gjithmonë ndër në zhvillim të pikave tona të karikimit dhe sigurisht në përshtatje të tregut dhe ne do jemi në rritje. E kemi bërë që ka një rritje të makinave të ardhura të importuara nga jashtë dhe në këtë tillë mënyrë dhe ne kemi bërë të mundur që të shtojmë karikusat pothuajse çdo muaj, të shtojmë numrin të rrisim të paktën nga 5 chargera në çdo pikë.